nuk e di realisht, por skema e Shqipërisë për mos u mbyllur, për mos kaluar në lockdowne, ne themi nuk e di tash, mund të jetë merite ekspertëve patjetër. Mund të jetë një sugjerim që u ndosh. Është me gjitha bashkëpunimi qytetarëve, kanë kuptuar, mirëkuptuar çdo moment. Jo, po pati sens në po tani po flas postum, pati sens kuptimin që të gjitha ato vende që cilat kalonin dhe bënin lockdowne, ja ku janë sot po infektohen, rasti i Australisë. Dhe unë me modestisht prej disa muajsh e them miqve të mi që do shikoni që Australia do të jetë ndalesa fundit e virusit, për shkak se ata u mbyllën në lockdown, u mbyllën, u izoluan nga bota. Po fakti që ti mbyllesh nuk dëmton që s'do hapesh, do hapesh. Dhe në fakt, për të shtuar diçka argumentit tuaj, Australia ka një përqindje të ulët të vaksinimeve deri tani, është rreth 8% në mos gaboj të. Po ata kanë shkallë të ulët të infektimeve, për shkak se u mbyllën. Besoj që ajo mos mbyllja jon është pjesë e suksesit. Pyetja më është, zoja ministre, me çfarë kostoje erdhi temi u zbatua kjo strategji. Ju flisni për komitetin e ekspertëve, cilët patyshim kanë një merit shumë të madhë në menaxhimin e kësaj krize, Albana Fico, Bino dhe të gjithë tjerët me radhë, Skënder Brate pa tjetër, pa folu pas taj për Zora Kacoli, Profesoresh Gjina Kuli, Profesor Kraja tani së fund me që është shtuar në komisionin e ekspertëve, profesor e shkolla. E vërtet, ka shumë emra dhe do Resha Ugena gjithashtu. E Ugena do vini gjithashtu. Do ishim borç me çdo emër, me çdo emër që s'do e përmendim, do ishim pastaj në borç shumë të madh. Por me çfarë koste? Pasi një themi një grup, le të themi po i quaj ekspertësh alternativa apo një grup alternativ ekspertësh, cilët deri diku mund të përkrasin politikisht dhe një krau tjetër, që themi nuk është krau juaj i qeverisë, thonë që Shqipëria nga shifrat e publikuara ka numrin më të lartë të vdekjeve të vitit 2020 krahasuar me vendet e tjera. Sigurisht ky nuk është një debat vetëm Shqipëria, ky është debat në Amerikë, ky është debat në Angli, është debat në shumë i fortë në Itali, është debat në Gjermani. Por realisht, mendoni që COVID-19 ka shkaktuar një numër vdekjesh të cilat kanë shkuar ose të pareportuara, ose dhe mund të jenë fshehur me ose padashje nga statistikat mjekësore? Një gjë të jeni të bindur, zoti Balla, asnjë fatalitet nuk është fshehur, sepse të gjithë fatalitetet, për çfarë do lloj arsye ndodhin, dhe këtu përfshi Covidin, përfshi dhe arsye tjera, janë të regjistruara në regjistrin e gjendjes civile dhe vinë nga të gjithë sistemi shëndetësor dhe jashtë sistemit shëndetësor, edhe ata që ndrojnë jetë për arsye të smundjeve nga jashtë apo edhe arsye të tjera. Pra asnjë fatalitet nuk mundet të fshihet, sepse regjistrohet. Dhe kushdo që abuzon dhe thot diçka të tillë, pa tjetër që thjesht do të manipuloj opinionin publik. Tani, përsa i përket fataliteteve nga COVID, fatalitetet të raportuara nga spitalet, nga sistemi shëndetësor, janë ato fatalitetet të cilët ne raportojmë dhe kemi raportuar çdo ditë në mënyrë transparente nga dita 1 e epidemisë. Tani, pa tjetër që ka raportet ndryshme, ka diskutimet ndryshme që në fakt nuk janë vetëm brënda ne, kufive shqiptarë, por janë në gjithë botën përsa i përket vdekjeve shtesë, apo excess deaths. Dhe sot po bëhet një debat shumë i madh, një debat në fakt që është lënë që konkluzionet e këtij debati të merren në një kohë tjetër, në një kohë kur pandemia nuk do të jetë më, po themi, në sfida e momentit, sepse për të analizuar të dhënat, për të analizuar shkaqet e fataliteteve, për të analizuar momentumin kur ndodhin fatalitetet, pra serin apo kohortin kur ndodhin, dhe temporalitetin e eventeve, edhe në këtë rast pra të fataliteteve, do duhen studime të mirëfillta. Ka disa kalkulime, unë lexoja së fundmi edhe një artikull shumë interesant për sërit e The Economist, Counting the Dead, ku ka shumë, po themi, studime të cilat janë bërë për të iluminuar vendet
për efektet reale që ka patur pandemia. Dhe pa tjetër që pandemia ka patur efekte në, në fatalitete, të shkaktuara direkt nga COVID-i, të shkaktuara nga pasojat post-COVID, të shkaktuara nga mungesa ndonjëherë e marrjes së shërbimeve direkte për arsye të hezitimit për të vajtur në strukturat e sistemit shëndetësor në momentet kur rritja e numrit të rasteve krijoi dhe një stepje në vajtjen e marrjes për kujdesit pra shëndetësor dhe shumë arsye tjera. Po kjo i përket një analize profesioniste, të cilët merren me të cilat pra merren statisticienët, merren epidemiologët, merren ata të cilët e kanë kompetencë këtë gjë. Deri më sot neve nuk kemi një analizë të tillë. Kemi numra, kemi shifra, po nuk kemi analizë. Dhe këto numra është ama. Dhe këto numra të cilët janë për kohortet përcaktuara. Sot nuk ka një, po themi një algoritëm që ti bashkoj dhe të nxjerrë se cilat janë efektet për çdo vend. Do ketë padyshim një moment dhe kur të vijë ai moment, unë do jem këtu në studio për të folur dhe për këtë gjë. Ndërkohë për këtë që do të them tani në radhë parë një herë, sepse unë vetë kam e kalova Covidin, pavarësisht e kalova shumë lehtë. Por gjithë familja ime kaloi, në një pjesar kaloi vërtet shumë rënd, dhe nëse ai është me ne sot është fal e edhe Çomos, Rehan Harçit, Skënder Bratajt, Kapi Syzit, pra do duhet i falendurë edhe nivel personal. Sigurisht ka dhe shumë tjerë cilët temi nuk arritën do të t'imbjetojnë, sa i flame janë gati 2500 veta që umbën jetën në këto 15 muaj, zyrtarisë pak nga koronavirusi. Si e përballoi sistemi shëndetësor këtë anomali globale? Për të vërtetën, ajo çfarë na tregoi sistemi ynë shëndetësor në një moment shumë sfidues, është që investimet përgjatë këtyre viteve rezultuan investime efektive. Pra, qoftë investimi në urgjencën kombëtare, qoftë investimi për sa i përket infrastrukturës së spitaleve, qoftë investimi në pajisjet biomjekësore dhe mbi të gjitha investimet tek burimet njerëzore, të gjitha këto krijuan një ansambël i cili funksionoi brenda mundësive dhe kapaciteteve tona. Nuk mund të them që çdo gjë ishte perfekt. Do të ishim jashtë normalitetit që po kalonte apo kalon e gjithë bota në rastin e këtij po themi e kësaj ngjarjeje të pazakontë të shëndetit publik. Por ajo çfarë mund të them sot pas këtyre muajve pra të kaluar, mund të them që sistemi shëndetësor nuk u përthye nga kjo pandemi. Dhe kjo, pa dyshim, fal angazhimit të trupës sonë të profesionistëve, të mjekëve, të infermierëve, të sanitarëve, të laborantëve, të farmacistëve dhe gjithë atyre të cilët në fakt virusi nuk i gjunjëzoi. Dhe kjo për faktin që jo vetëm e kanë në gjak atë shpirtin e sakrificën që bëjnë dhe janë profesionistë shumë të mirë, por nga ana tjetër dhe investimet që ne kemi bërë për gjatë gjithë këtyre viteve në sektorin shëndetësor kanë rezultuar investime të cilat me të vërtet i kanë shërbyer njerëzve. Dhe këtu e them me krenari që sistemi i urgjencës kombëtare me autoambulancat moderne, me sistemin e thirrjeve në kohë reale, pra ku ne dinim ku ishin rastet, se si ishin rastet, se çfarë shërbimesh duhet të jepnin, se kur duhet i çonim në spitale, u bë një menaxhim fal gjithë këtyre ekspertëve që ju përmendët dhe shumë të tjerëve që që janë pra me të vërtet njerëzit të cilët mbajtën në këmbë një sistem shëndetësor i cili ka ende nevojë për shumë përmirësime, po në fakt tregoj që i rezistoi një sfidë të vërtet. Zoja ministre, sigurisht që unë i pata bërë një letër publike të hapur kryeministrit në 10 orë tash, nëse do të fitosh zgjedhjet, duhet të djesh vaksinën. Unë mendoj që pjesë e suksesit elektoral të qeverisë tuaj në 25 prill është padyshim dhe temi menaxhimi i situatës së pandemisë. Jeni dakord me këtë? Mendoj që duke pas parasysh shumë qeveri e ranë, nëse ndërkohë që zgjedhjet u bën gjatë pandemisë. Qytetarët shqiptar kanë vlerësuar në të gjitha dimensionet qeverinë e Partisë Socialiste, kanë vlerësuar në gjitha dimensionet kryeministri Rama si një lider i cili tregoi veten në jo në një kohë paqeje, po në një kohë lufte, qoftë me menaxhimin e situatës të tërmetit të nëntorit
2019, qoftë me menaxhimin e situatës muajve gjatë pandemisë, të një situatë që ndodh një herë në shekull, dhe mbi të gjitha me bërjen realitet të ardhjes së vaksinave në një kohë kur vendet e rajonit, heq këtu vetëm Serbinë, dhe vendet të tjera në botë ende nuk i prisnin të merrnin vaksinat. Që pa dyshim që përpos faktit që të dyja këto fatkesi natyrore janë menaxhuar brenda të gjithë kapaciteteve me përgjegjësinë maksimale, të gjithë sektorët, në të gjithë sektorët është treguar që ka patur një performancë pra dhe patjetër që kemi marrë besimin e qytetarëve për të çuar përpara këto projekte të mëdha që janë nisur. Juve të keni një projektim personal pas temi mbas këtyre 15 muajve pandemi, politik, zgjedhje, akuza, kundërakuza. Juve të keni një Ticio Gerd, keni projektim tonë personal për këtë situatë. Si ke dalë nga gjithë kjo? Gjëja që mund të them është si politikanë e relet tim. Edhe për mua ka qenë një moment testimi edhe personal. Kam testuar veten time në një moment jo të lehtë, por një gjë mund ta them që përgjatë jo vetëm këtyre 15 muajve, por përgjatë gjithë këtyre viteve pune në sistemin shëndetësor, dhe nuk po përmend vetëm vitet si ministre e shëndetësisë, por edhe vitet si drejtuese e Qendrës Spitalore Universitare Nën Terezë. Besoj ajo duhet të ndihmuar shumë për ajo përvojë. Një eksperiencë jashtëzakonshme. Se keni njohur problemin në rrënjë, e jashtëzakonshme që për të thënë të vërtetën, nëse nuk do të kisha bërë atë eksperiencë, do ishte shumë e vështirë, jo e pamundur, por do të ishte e vështirë. Njohja me sistemin në një kohë të shpejtë, sidomos kur përballesh me një pandemi si kjo që po kalojmë, dhe nga ana tjetër, gjëja që mund të them është që kam dhënë maksimumin. Dhe po jap maksimumin, do vjoj ta jap maksimumin kudo që të jem e angazhuar. Po besoj, të shumë e di që kërë ministri ka ato temi sistemin e vetë analitik gjërave, po le temi nëse pyet njerëzit nëse ka një emër, një nga emër që nuk diskutohet në qeverinë e ardhshme të shtatorit, është emri juaj, edhe pozicioni juaj. Kjo është, po është kjo boll për Ogertën vetë? Kjo është një vendimarje e kryeministrit Rama dhe besoj që nuk na mbetet askujt tjetër për të komentuar apo për të vendosur. Po ju do ta vazhdoni, do të ishte lumtur të vazhdoni të funksion nëse ju beson sërish? Do të punoj dhe do të punoja gjithmonë me të njëjtin përkushtim dhe do të bëj maksimumin tim për të bërë më të mirën që di të bëj, kudo që të punoj, qoftë në sistemin shëndetësor dhe kudo tjetër. Gerda, unë të falenderoj shumë që ishit me mua në këtë program të fundit, në këtë që shpresoj të jetë edhe themi periudha e fundit e pandemisë më vonë, ku sigurisht ju jeni modeste, po ju sigurisht keni kontributin tuaj dhe unë ju falenderoj edhe për këtë. Faleminderit shumë që ishit me mua sonë, dhe ishte kënaqësi. Faleminderit. Kënaqësi ime. Ndërkohë do rikthehemi në pjesën e dytë, flasim pak për sezonin politik që u mbyll. Një sezon politik që nuk do të ishte normal nëse nuk do ta kishte kthyer në normalitet ajo që quhet opozita parlamentare. Me mua do të jetë Myslym Murizi. Rikthehemi pas pak.